Yes, se gjithë shokët e mi dalin, vetëm ti nuk më len mu me go out with my friends. Oh my darling, sorry, sorry, mom. Mom, you can go out with your friends. Hajtë kishin mami, dil me shokët, aman, fal. Fale mamin, fal. Hajde të kishin mami, mos u mërzit, lutem, mos u mërzit. Hajde, dil me mami, t'japi mami ca lekë dhe dil me shokët. Hajde, sorry, mom. Po i go ma dër, ti vetëm llafe i ke, kismet, kismet, s'më le me dal me shokët, iki herë. Ma mërzite. O, zë ta gri fare. Ore, kujt ja kërce derën ti në shtëpi, ha? Kujt ja përplas derën ti? Në shtëpi time të përplasësh ti mu derën. Si guxon, ha? Si guxon? Po s'ke faj ti, ha? Faj kam unë, faj kam unë që ti plotësoj gjitha tek aty. Për inat, sa ti jetosh në shtëpi time që të ushqej unë bukë, t'ja ti plotësoj gjitha, do s'të bësh si të them unë. Se do je i dënum një muaj nuk ke me dal fare me asnjë shok. Do ta marrë telefonin dashke ti, do dalësh me shokët ti. Punë e madhe se do dili me shokët ti. Tani s'ke për dal fare. Do e ndroja mirin, do të lija, tani s'do të lej. Për inat, po, përplas derën ti, se s'po di me fal. Kujt ja përplas derën ti, shtëpi time? Hajde të flasim bashkë, ndaj këtë, ja do e shohim, se na ke lodh, kalamaj shtëpi. Qa është ky kalamaj kështu maj? Përplaset dhe derën, maj, përplaset dhe derën, ta ngjë dhe derën, në shtëpi time të përplaset. Haj ky, se pagun ti derën pastaj, po u prish. Y kafsh.